Po, generatare të njëzetave sot i duan gjërat gati nga prindrit dhe nga shoqëria. E mendojmë ne këtë, ja si përgjigjen qytetarët. janë dhe me këtë uh, shpreje, 61.4% e konsideruesh me shifra, nuk janë dhe 13.7%, janë neutral 25%. I duan gjërat gati? Unë prap, jam kunder shumicës në këtë rast, sepse nuk më duke ashtu. Nuk, nuk duke shumë, në ashtu. Nuk më duke në ashtu fare, pa tjetër mund të ketë element brënda të tyre, sepse da ta janë gjenerat gogja e madhe dhe nuk mund të përkufizosh me një fjalë, po unë më ndoj që edhe të patëm nga ta që farë një ofë, dhe nga modelet që kam parë edhe që shofë për ditë në punë të timet. Janë gati luftojnë. Janë gati luftojnë, kanë ajë sa mund të kenë dimë familje, po ka shumë që nuk e kanë dimë e familjes, duke pas për asurës e nivellet qërës shqiptare, jo të gjitha familjet kanë mundësi, pa tjetër familjet kërësore, familjet shqiptare investojnë shumë për familjet të tyre, por unë duke që ka shumë të rinjë që luftojnë për ditë. Luftojnë për ditë sepse i shovinë për auditore që marojnë edhe shkojnë, pas taj njëherë fillon një punë, i shofim në përmarkete, ja dhe për mua që këta janë jan jan një shumë shum të mundëse. Plus, shofim edhe shumë të tjerë që edhe mbasim, marojnë studimet, për shkak të mundësive të këvizuar, apo të pagave të tulta, vazhden dhe të mbedhe në tjetë sektor dhe Mua personalisht për shumë më vjen shumë keshë, kur student shumë të mirë, që i kanë shkullqyre realisht, që kanë bërë gjithë punët të maksimale, janë, janë, janë vazhdojnë të, të bëjnë punë studentës, se që thonë, ne gjithë një punë studentës, që dhe unë jam brezëve 90, dhe ne jemi të të ruar e të të punëm, por nuk më dugët si këta, këto këta brezëve sotëshëm i kanë gjërat kashë në regullë.